Krijimi I KQZ është një formalitet që tre partitë vjetra po mundohen ta paraqesin si diçka të re e ndryshe, gjoja demokratike e garantuese zgjedhore, por në fakt, përbërja e re do të jetë përsëri politike me drejtuese anëtarjen e çertë partive. Rama, Basha dhe Meta po e quajnë KQZ e re, nga që Bibën, Zgurin, Skënderin e tjerë do t'i zëvendësojnë me shërbëtor të tjerë, të vjetër e të rinj, të cilët do binden e sillen si paraardhësit. Procedura me ngritje komisionesh e hapje gare për vendet në KQZ është falsitet, për faktin se nuk mund të ketë garë të hapur e të lirë, kur komisioni që do t'i përzgjedhë anëtarët e KQZ përbëhet nga deputetë e ish-deputet të PS-PD-LSI. Së dyti, në këtë proces nuk ka garë të lirë asnjë mundësi për të fituar dikush jashtë partive, sado I aftë jetë, sepse Rama, Basha, Meta e kanë përcaktuar me ligj pazari që KQZ do ndahet në tre thela mes PS-PD-LSI. Jashtë këtyre partive ka shumë specialistë me integritet e formim profesional, por nuk kanë guxuar të kandidojnë, mbasi e din sekretari Damian Gjiknuri dhe anëtarët Adnor Shameti, Alket Hyseni, Oert Blykbashi, Myslim Urrizi e Edmond Stojku do caktojnë ata që u kanë thënë Rama, Basha e Meta. Ndaj nuk është as pak çudi që krerët e tre partive, kandidat për KQZ e re, kanë futur ishët e vjetër dhe rilindësit e tyre drejtuese zyrtar në KQZ, deputet, presidenc, shik, kuvent, prokurori, polici, kryeministri, nëpër ministri e bashki. Ndër 25 emrat e kandidatëve për 12 vende janë emra të vjetër, konfirmuar si shërbestar kukullat të partive në këto 28 vite, por dhe kukullat të reja të freshit, LRI e FRPD, të vendosur asa për numër në garë që Rama, Basha e Meta të krijojnë imazhin publik se përzgjedhja po bëhet e hapur dhe e lirë. Është komike të thuhet se po zgjidhet KQZ e re, kur kandidat janë përsëri të vjetrit Hysen Osmanaj, Lefteri Elleshi, Sali Shehu, Theodori Solaku, Hakim Mustafa, Arben Xhiku dhe emra të tjerë drejtorësh e ish-zëvendës ministrash, që dihet se janë militant zyrtar të PD-LSI-PS. Nuk mund të besoj askush se trupa e KQZ me 12 drejtuese anëtar që do dal nga lista me 25 kandidat partiak, do të jetë lirë dhe e pavarur në trajtime e vendime çështjesh zgjedhore, kur Rama që do ketë shumicën, ka desantuar rilindës zyrtar aktual të pushtetit. Përballë pazarit që 5 komisionerët e KQZ do janë 3 përfaqësues të PS dhe 2 të PD-LSI, e po me këtë ndarje partiake dhe përbërja e komisionit rregullator, asnjë kandidat I pavarur nuk mund të kandidonte e pretendonte se mund të fitonte një vend në KQZ. Emrat e 12 anëtarëve që do përbëjnë strukturën e KQZ janë paracaktuar nga vetë kryetarët e partive, 13 të tjerët janë kandidat fiktiv sa për procedurë gare të hapur, siç është vetë gara e përzgjedhjes që do ta drejtojnë Damian Gjiknuri dhe Alket Hyseni, dy përbindësit e korrupsionit, tokave, votave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.